Kryeministri i Kosovës Abdolla Hoti mund të gënjej opinionin sa të doj, por ai nuk mund të ikë nga formimi i bashkisë së komunave serbe, tha sot drejtori i zyrës për Kosovë dhe Metohi Marko Gjurić me rastin e deklaratës së fundit të Hotit se bashkësia e komunave serbe nuk do të diskutohet në Bruksel. Ai këndon një këngë tjetër në takimet e Brukselit dhe jo vetëm që premton formimin e bashkisë së komunave serbe, por gjithashtu garanton autorizime shtesë për to. Hoti në vend që të mbroj mosgatishmërinë e Prishtinës për të zbatuar detyrimet e saj para medieve të saj me argumente të fëmijëve parashkollor, duhet të ndërmarr urgjentisht hapa në mënyrë që asociacioni i komunave serbe të formohet pa një vone 7 vjeçare, tha Gjurić. Si pas ti, Hoti është i detyruar të spjegoj opinionit shqiptar në Kosovë dhe Metohi se a i merë pjesë në procesin e normalizimit e mardhënjëve jo në një dialog për njohin reciproke dhe se palet në dialog duhet të tregojnë sa me shumë besushmëri të mundshme dhe sa me pak mos besim. Takimi delegacioneve të Kosovës dhe Serbisë, cili supozohet të mbahej sot në Bruksel, u shty për një kohë të pacaktuar dhe shtyrja është si shpjegoi Miroslav Lajçak të premten për shkak të situatës e krijuar nga pandemia koronavirusit. Sipas reporterit, Lajçak më parë theksoi se çështja bashkisë së komunave serbe nuk është në rend të ditës sepse si thotë ai, njëra palë nuk është e gatshme për të diskutuar këtë çështje. Në ditët e mëparshme kishte shumë spekulime për këtë temë në publik, pala serbe këngull që bashkia komunave serbe të jetë në Truje si pjesë e dialogut të mëtejshëm, ndërsa Prishtina po dërgon sinjale që kjo mos të diskutohet sepse tema u mbyll në vitin 2013, zëdhënësi bashkisë europiane Peter Stano bëri disa deklaratat e ndryshme mbi këtë çështën, kështu që mbeti e paqartë se cili është saksisht propozimi bashkisë europiane. Bashkimi Europian nuk ka caktuar një datë të re për takimin e ardhshëm midis Prishtinës dhe Beogradit. Ish diplomati Zoran Milivojević deklaroi se Bashkimi Europian është në testim dhe se duhet të konfirmoj besueshmërinë e saj mbi çështjen e formimit të përfundimtar të bashkisë së komunave serbe. Bashkimi Europian është padyshim në gjyq ose do të duhet të konfirmoj besueshmërinë e vet ose nuk do të ketë asgjë nga dialogu nëse nuk respekton në nënshkrimin e vet, tha Milivojević për TV Pink. Milivojević beson se shtyrja bisedimeve mbi bashkinë e komunave serbe nuk është propozim i Lajçakut, por se ekziston në thelb i fort pas tij i cili mbron njohjen e Kosovës mbreda kufive ekzistues. Gjermania po tërheq fijet këtu, nuk ka asnjë mundësi që Lajçak të marrë vendimet vetëm dhe të krijojë një mjedis për dialog, deklaroi Milivojević. Kryeministri i Kosovës Abdolla Hoti deklaroi se koalicioni qeverisë është i qëndrueshëm dhe se ata nuk po bisedojnë me parti tjera politike për të hyrë në qeveri. Koalicioni qeverisë po funksionon, qeveria është e qëndrueshme, nuk shoh asnjë arsye për të hyrë në komunikim me parti tjera, tha ai në një konferencë shtypi në lidhje me spekulimet se Partia Demokratike e Kosovës mund të hyjë në qeveri. Kryeministri Hoti tha në konferencën për shtyp se qeveria Kosovës ka miratuar 15 marrëveshje që do të nënshkruan me qeverinë shqiptare në një seancë të përbashkët me 2 tetor. Qeveria Kosovës ka marrë vendimin për themelimin e zyrës për ofrimin e ndihmës për qytetarët e Luginës së Preshevës, raporton Ekonomia Online. Zyra është formuar dhe do të drejtohet nga një drejtor i cili do të raportojë në zyrën e kryeministit të Kosovës. Qeveria Kosovës është angazhuar për të marrë masa për të bërë jetën më të lehtë për qytetarët lokal në arsim furnizimin bibliotekar, mbështetjen për mediat lokale dhe organizatat jo qeveritare, ka thënë zëvendës kryeministri Driton Selmanaj. Ish komandanti shtabit të përgjithshëm të UÇK-s Agim Çeku ishte sot në prokurorinë e Hagës të gjykatës speciale ku ai dëshmoi para prokurorëve në cilësinë e të dëshuarit për krime lufte. Kjo është konfirmuar për Klan Kosova nga avokati i tij Artan Çerkini. Çeku paraqit para prokurorit special për herë të parë sot pas thirrjes së dërguar ti ma herët.
Ai është arrestuar dhe ndaluar 3 herë në Bulgari, Sloveni dhe Hungari, 3 herë deri më tani me një urdhë arresti serb për krime lufte, ndërsa ai është dëbuar nga Kolumbia, por asnjëherë nuk është ekstraduar në Serbi. Ish komandanti i UÇK Sali Mustafa i quajtur Cali sot do të sillet para një gjykatësi paraprak në dhomet e specializuara të Kosovës me qendër në Hag, këtë pasdite për të deklaruar përfaqësinë e akuzës së një serie krimesh lufte në Kosovë në prill të vitit 1999. Seansa dëgjimore do të jetë e hapur dhe mund të ndiqet përmes një lidhje video në faqen e internetit e dhomave të specializuara. Mustafa u arrestua dhe ekstradua në Hag të hejtën pasi akuza u konfirmua. Ai po mbahet në njësinë e paraburgimit të dhomave të specializuara në Hag. Ai është akuzuar për përgjegjësinë penale individuale për krime lufte sipas ligjit ndërkombëtar, domethënë heqje arbitrare, lirisë, trajtim mizor, tortura dhe vrasje. Moti sot do të jetë kryesisht me vranësira dhe pak me ftoft, me reshje të shkurta her pas here, temperatura me ulët e ditës do të jetë nga 10 deri në 13, kurse ajo më e larta nga 17 deri në 20 gradë Celsius.